Apeli i gjykatës kundër korrupsionit liroi sot nga paraburgimi dhëndrin e ish-kryeministrit Sali Berisha, ja marr bër Maltezin, duke ndryshuar masën e sigurisë nga arrest me burg në arrest shtëpie. Maltezi u arrestua për aferën e privatizimit të ish-kompleksit Partizani, ndërsa kalon të pandryshuar masën e sigurisë për Sali Berishën, detyrim paraqitje të hënën e parë dhe të hënën e tretë çdo muaj dhe ndalim të udhëtimit jashtë Shqipërisë. Vendimi i apelit u komunikua për gazetarët nga avokati i Berishës Genc Gjokutaj. Gjykata shpalli vendimin duke miratuar Berishën, ndryshon pjesën për Maltezin, duke caktuar masën e sigurimit, arrest shtëpie. Kjo çështje mbetet politike, është një gërvishtje. Maltezi nuk ka asnjë lloj penaliteti. Ky është kallëzimi dhe regjistrimi i procedimit brenda një dite. E pamundur që për çështje të tilla brenda një dite kalendarike pune të regjistrohet kallëzim dhe procedim, tha Gjokutaj. Avokati Gjokutaj tha se nuk do të lihet me kaq, duke bërë të qartë se do të bëjë rekurs në gjykatën e lartë. Ne do vjojmë betejën. Është një betejë gjatë, tha ai për gazetarët. Masat ndaj tyre u vendosën në 20 tetor, ndërkohë që ishte zbatuar vetëm ajo për Jamarbër Maltezin dhe biznesmenin Fatmir Bektashi, pasi Sali Berisha refuzon. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.